Partia Socialdemokrate ka kritikuar ashtu për veprimet e qeverisë të kryeministrit Albin Kurti gjatë një aksioni simbolik që u mbaj ditë më parë afër urës kryesore të Ibrit në Mitrovicë. Aktivistët e PSD-s shpalosën një banner përmes të cilit kanë elaboruar se rruga sipas së cilës është duke udhëhequr vendin Albin Kurti, zona autonomia ose në izolim. Ndaj kësaj proteste të PSD-s ka reaguar profesori Enver Bytyçi. Ai në një postim në Facebook kritikoi ashtu për Derdan Mullishajn, derisa tha se ishte trishtim i madh tash derisa protestonte kundër Kurtit. Pak njerëz me siguri të paguar e shoqëronin te ura Derdan Mullishajn. Më duksi ajo protesta e atij shefit serb të një OJSH-ja në veri, si nga diskursi, si nga forma, si nga përmbajtja. Derdani më duket edhe si një vucic i vogël, ndërsa nuk uron të thotë hapur në publik se janë për ndarjen e Kosovës. E paska ka meraku se Albini po e çon veriu drejt autonomisë. Hipokrit klasik dhe i vështirë shkroi Bytyçi. Pash në video se si Derdan Mollisha protestoi te ura Ibrit, nisa ta shikoj atë video me idenë se Derdani që ka kthyer në binar, e po protestonte kundër serbisë Aleksandar Vučić. E pakta thash do të jetë duke protestuar kundër pranisë ushtarëve italian, të kforit tek jo ur.